Pejen është qyteti rëndësishëm i rrafshit edukagjinit. Ajo ka pozitë të përshtatshme geografiko-ekonomike, pasi sfera e tregut të saj shtrihet më thellë në Sanxhak dhe Maltësi, në njërën anë, edhe në anën tjetër përfshin pjesën më të madhe të rrafshit edukagjinit, e një pjesë të mirë edhe të Drenicës. Në shekullin e 14 përmendet si vend qytet që e vizitojnë tregtarët Dubrovnikës dhe Kotorës. Peja është qytet zejtarësh, në të cilën janë përfaqësuar të gjitha llojet e zeve, si edhe në qytetet e tjera të Kosovës.